A nuk duhet pajtohemi që peshku i madh e ha të voglin për herë? Të dorëzohemi? Jo gjithherë. Jo gjithherë. Jo gjithherë. Historia është dëshmitare që nga njëherë në betejë bile Kurani i Kerim e përmend shumë qartë këtë çështje. Thotë sa sa ushtritë të mëdha kanë humbur për ballë ushtrive të fortë, ushtrive të vogla. Por shkak se ushtritë e vogla kanë qenë të sinqerta. Edhe në këtë rast po përkthej ju në aspektin e luftës, po përkthej në aspektin e betejës për jetë. Sa e sa shoqëritë e vogla në rrit dhe sa e sa të mëdha në zhduk. Të voglat janë rrit për shkak se kanë çndruar në parime. Dhe parimet janë ato të cilat e forcojnë identitetin dhe sigurojnë ardhmërinë. Nëse lëvizme në parime, më lejoni t'ja tham një shembull, e cila është e shkruar në përhistori. Nuk ka pas ndoshta fuqi më të madhe sa perëndëria persiane më nikoh. Por ajo për një kohë shumë të shkurtër është asgjësu ka ra. Kanë qenë me numër shumë, po edhe me ushtri shumë, por kanë ra. Por shkak të probleme të mbrëmshme, aspekti moral, aspekti familjar, pak nërësit e shumëta me padrejtësit mbrëmë shtetit, dhe kanë ra. Pra që nëmë kupton se nëse qëndron ti në parime si shoqëri, edhe në qofë se e vogël, me kalim në kohës koha, do të riparon në gjithë shka. Po nëse levis për parimeve, atëre nuk mund bështetme në numër, asë në fuqi, sepse ajo do të zbëje dhe do të tretet.